Në vitet e fundit ka pasur një rritje të numrit të personave të prekur nga diabeti. Endokrinologja Teuta Rjolli thotë se ndryshe nga shpritej, kjo sëmundje po prek edhe mosha 30 deri në 40 vjeç. Sipas saj, obeziteti është një faktor i rëndësishëm që shon në shfaqjen e diabetit. Ashtu si edhe në gjithë botën edhe në vendin tonë njihet një numër ose po shënon një rritje tepër ndjeshme e diabetit, kryesisht tashmë ndryshe nga shpritet në rreth moshave 40-65, por një rritje tepër e shpejtë është rreth moshave aktive 30-40 vjeç. Pa neglizhuar edhe tek fëmijët. Për të parandaluar këtë sëmundje, Rjodhi kërkon që të mbahet një dietë e ekuilibruar. Nëse ne marrim një dietë të ekuilibruar, çto thotë një dietë e ekuilibruar ose një dietë e shëndetshme, është një dietë ku me konsumim më të madh të zerzavateve, perimeve, frutave në përgjithësi, me një kufizim të limituar ose mbrana normave të caktuara të sheqernave dhe një kufizim i yndyrnave shtazore me prioritet më shumë yndyra bimore. Një jetë sa më aktive, sipas në varësi të moshës, në varësi të sëmundjeve që ka, dhe e treta një kontroll periodik i shëndetit. 14 nëntori shënohet si dita botërore e diabetit dhe në Shkodër ka mbi 8000 persona që vuajnë nga diabeti.